Je sot? Ku të gjejmë sot? Ku je zhduk? Faktikisht nuk jam zhduk, ndoshta prej Kosovës, ama tash për momentin po jetoj në Finland. E jam shpërngul atje që afër 6 vite, ku kam kriju familje, kam edhe një djalë 4 vjeqar. Gjithashtu punoj atje, edhe merrem me shumë shumë aktivitetet ndryshme, me art, me muzikë, do me thonë, i përcjelli pasionet e mia, edhe gjithashtu kom fillu tash edhe me dizajn të modës me u marrë. Ti je dizajnere në origjinë. Do me thonë, ajo është profesioni. Muzikën e ke pastaj pasion. Faktikisht, unë kom studiu në Kosovë për art, fushën e artit, do me thonë, grafikën e kom përfundu këtu. Kështu që mund është me thonë piktore, ose Artiste, po thonë. Artiste. Ma Një mirë. fjalë përfshihen gjitha. Po, pse shkove në Finland, çfarë të ndodhi? A është shkaku mbiemri, apo? Dashuria. Dashuria. Ajo është shkaku, po. Nuk e kisha imagjinu asnjëherë veten që kom e përfundu me një vend si Finlanda. Po ja që e kam taku, do me thonë, partnerin, tash bashkëshortin tim, e cili është, do me thonë, finlandez dhe skocez. Edhe jemi dashuru edhe Ku u takuat? Jemi taku në Kosovë. Si ndodhi? Pse kishte ardhur ai këtu? Ai ka ardhë këtu me një projekt, e unë kam qenë duke bo muzikë. A peshe sa e bukur është muzika, sepse takon me njerëzit ma të mirë të mundshëm. Edhe projektet të mira, se të qenë me ngu muzikë. Edhe mandej ai ka qenë aty i ftuar dhe edhe ka ardhë me një shoqen time që ishte finlandeze. Ajo, do me thonë, ka qenë e rregullt aty sa herë që unë kom pas performanca, e ajo mandej ka ardhë bashkë me të. Edhe aty jemi taku, edhe ka qenë për atë, ka qenë dashurin shikim të parë, a unë faktikisht nuk kom qenë e interesume, sepse unë vetëm kom qenë të performu edhe nuk është se më ka ra S'ka shku shumë mendja. sy. Jo. Ama, pas ka qenë nata me fat. Nata fatlume, performanca ma e mirë e jetës. Po, besoj që po. Munde me tha me plot kuptimin e fjalës që po. Tani, ke pas, do më thonë, një karrierë të ndërtuar këtu, një jetë ndërtuar këtu, të vendosësh për të nisë një jetë të re, nuk është e lehtë. Si ishte fillimi atje? Kur shkove, si u përshtate, si u Ka ambientove? qenë shumë e vështirë fillimi. Kur kam shku unë atje, mas 2 muje ka fillu korona, do me thonë. Opa, direkt mbyllje. Edhe direkt mbyllje, po na nuk kemi qenë aq të mbyllur sa keni qenë ju këtu. Nuk kemi qenë të izolum, nuk e kemi pas me patjetër me qëndru vetëm në shtëpi. Na kemi Pra masat pas kanë qenë ma të mundësi shlira, një Po, do me thonë, faktikisht as maskat nuk kanë qenë mandatore, nuk është dasht me patjetër me i ngjit. Kemi dalë, kom kalu shumë periudhë të madhe në natyrë.